Pasardhësia e Jose Borrellit në opozitën e përfaqësuese së lartë për politikë të jashtme dhe siguri nuk ka dhënë shenja se dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë do të jetë prioritet i mandatit të ardhshëm 5 vjeçar, duke nxitur reagimin e vëzhguesve të politikës europiane ndaj rajonit të Ballkanit Perëndimor të ngjeshur nga tensionet. Adnan Çerimagiç, analist i lartë për Ballkanin Perëndimor nga Iniciativa Europiane për Stabilitet, ka konsideruar se arsyeja që Kallas nuk e adresoi në mënyrë të veçantë dialogun Prishtinë-Beograd, por e trajtoi atë vetëm në aspektin e përgjithshëm të nevojës e rezultateve konkrete në procesin e zgjerimit, mund të jetë një mesazh politik. Paraqitja e Kallas ka qenë zhgënjyese. Ajo përmendi vetëm kalimthi dialogun dhe nuk paraqiti ndonjë ide të re. Ka nënvizuar nga ana tjetër Tobi Vogel nga Këshilli për Politikën e Demokratizimit, duke folur për seancën dëgjimore të Kallasit. Kallas, ish kryeminist i Estonisë, është zgjedhur për të udhëhequr politikën e jashtme në një mandat 5 vjeçar. Një prej detyrave të krye diplomatës europiane do të jetë dhe ndërmjetësimi dialogut për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi, i cili pavarësisht marrëveshjeve ka ngecur vitin e fundit. Ardhja e Kallas në krye diplomacisë europiane ka bërë që edhe krerët institucional në Kosovë të ndjejnë një farë lehtësimi posaçërisht sa i përket politikës aktuale të BE-s ndaj vendit të vogël ballkanik, të cilët e vlerësojnë të pabalancuar me shpresën se ajo do të ndryshojë veçanërisht në kontekstin e dialogut Kosovë-Serbi. Ne më kaq shumë mbyllim të nderuar teleshikues, bashkimi sërish nesër.